Mirë mbrëmat e nderuar miqtë të emisionit Progres, kam kënaqësin që ashtu si kur zëtë ejnëte, po të takojmë edhe sonte. Sonte kam mysafir zëdhënësin e komunës e Ferizaj, zëtëri Sele Marifci. Zëtëri Marifci, shumë kënaqësi që sonte jeni me ne. Faleminderit për festën shumë shires, po dijem si në shtëpinë time. Faleminderit shumë. Atëherë është bërë ditur kështu përmes takimeve, deklarateve si nga ana e komunës po ashtu edhe kryetarit edhe përfaqësuesve tjerë zyrtar, që si vjet me një manifestim krejt ndryshe, po dhe më të veçantë, do të festohet për vjetorin jubilar i qytetit 150 vjetore. A mundesh më na tregu për fillimin e përgatitjeve, si ka nis, çush kanë shku edhe cila është ideja e realizimit të këtyre aktiviteteve? Fillimisht gjithë qytetarëve të Ferizajt përmes televizionit Fesina, t'i uroj domethënë 150 vjetorin e themelimit të qytetit të Ferizajt, ashtu siç e theksuat edhe ju në pyetjen tuaj, që kryetari që në fillim vitin 2023, hapat e parë që ka bërë kryetari i komunës ka qenë domethënë formimi i grupit punues për shënimin e 150 vjetorit të Ferizajt, ku pjesëmarrës është prej kryetarit të komunës nën kryetarit dhe fytyrave të tjera emblematike që ka komuna Ferizajt. Normalisht kjo shumicën e kohës do të udhëhiqet nga detyria e kulturës dhe normalisht kryetari ka pasur po është me agjendë goxha shumë i nxënës dhe këto takime për udhëheq nën kryetarit të komunës zotëri Aliu. Ju e keni pa që prej fillim vitit ka filluar dhe më të shënimi i këti 150 vjetorit. Ju e pa që njëra ndër aktivitetit më të mëdha që ka qenë ishte edhe koncerti, gala koncerti i grupit Rex, që në heri që në 50 vjetorin e themelimit të grupit Rex, ku ishte njëri ndër koncertet më të mira që ka pasur Ferizaj ndo njëherë, me një pjesëmarrje masive, ku të regonte që Ferizaj është jepi i kulturës normalisht edhe i rokut, sepse grupi Trex ka qenë emblematike sa i përket muzikës rock në komunën e Ferizaj. Gjithashtu, ju e pa që përmes postimit të kryetarit, u bëje ditur edhe logoja që do të përcjell gjatë tërë këtij viti aktivitetet kulturore të 150 vjetorit, një logo që ngërthen në vete normalisht si brand, ta quaj, që ngërthen në vete edhe historikun e Ferizaj, e keni pa që është gojja shumë edhe moderne, mirë po ngërthen në vete edhe tashtë njerë edhe historikun e komunës e Ferizaj. Gjithashtu në kohë të aktiviteteve, ne kemi para pa që Ferizaj do të ketë edhe himnin të shëtutje të Ferizaj. Gjithashtu në kohë të këtyre aktiviteteve, ne do të bëjmë edhe një monografi për komunën e Ferizaj, dhe më thëmë prej kohës të themelimin e deri tek ditët e sotme, para shkaluar dhe më thëmë edhe pjesën politike, historinë politike të Ferizaj, e deri tek edhe këtë pjesën historike të kulturës dhe artit, që normalisht e ka gjithë shumë të begat Ferizaj. Gjithashtu në kohët të këtyre aktiviteteve, tashmë është bërë ta quaj si tradit edhe festivali i teatrave të komunës e Ferizaj, ku do tjetë pak më ndryshe, sepse është vetë jubilar apo vetë shënues i Ferizaj. Normalisht nga odhët të këtyre aktiviteteve do të kemë edhe festivalin e Kosovare këndon, pastaj edhe të ansamblit të valove kastejotët, deri tek pjesa dhe më thënë sportive e komunës e Ferizaj. Gjithashtu në kohët të këtyre aktiviteteve kemi parapo edhe koncertet me fytyrat eminente, këngëtarët eminent të komunës e Ferizaj, e theksova në fillim që kemi përfunduar kemi filluar me Triksin, pastaj do të vazhdojmë me Mentor Hazirin, pastaj edhe me familjen e respektuar Tahiri si këngëtar emblematik të Ferizajt. Me një fjalë, domethënë i tërë viti do të jetë i begat sa i përket aktiviteteve kulturore. Si e vlerësoni se do të priten këto aktivitete prej publikut? Ju e dini që çdo aktivitet kulturor në komunën e Ferizajt, sallat janë të vogla për të nxënë të gjithë interesuarit sa i përket tyre aktiviteteve, po shpresojmë shumë që edhe këto është pa një fallet testit aqë i kushtimisht me koncertin e Trixit, që ishte një pjesëmarrje jashtëzakonshme qytetarëve të Ferizaj. Pastaj edhe aktivitetet e tjera kulturore, normalisht edhe festivalin e teatrave, ju e keni pa që nuk është vetëm për komunën e Ferizaj, por është mbarë kombëtare dhe interesimi është jashtëzakonisht i madh, dhe normalisht çdo eveniment që po bëhet në komunën tonë, interesimi për është jashtëzakonisht i lartë. Palon anash, dhe më thënë, edhe punën e madhe që përbën, dhe më thënë, i tërë aspekti, dhe më thënë, prej grupës punuse që përfshin kryetarin e komunës e deri tek edhe pjesa e punëtorëve artistik, që përbën një punë jashtëzakonisht profesionale,
ta qikur edhe njëherë është bërë rutin, dhe më thonë për këtë grup, sepse Feriza i tash është edhe pika kryesore e artit dhe kulturës, jo vetëm Kosovë, por mund të them me përgjithësi plot edhe jashtë kufive të Kosovës. Në këtë 6 mujor të parë, jo vetëm në kulturë ka pas fokus qeveria lokale, qeveria APDK-s, cilat janë projektet të tjera që janë realizu gjatë këtyre muajve, ndoshta edhe ato që kanë bërë kthesë në zhvillim? Ju e dini tashmë njëri ndër projektet më emblematike që tashmë Feriza e njohin të gjithë qytetarët, jo vetëm të komunës tonë, por edhe më larg, është projekti i bashkimit të qytetit, ku ka lënë bujë jashtëzakonshme për qytetarët e Ferizaj, për posa aspektit, do më thënë, teknik që po përdorët jashtëzakonisht shumë, normalisht edhe pjesët e tjera të bashkimit të qytetit. Ajo është ka rëndësikët është që pjesa e këti projekti madhurë po vazhdojnë punimet edhe të stacionit policis të komunës e Ferizaj, ku da zotit me përfundimin e saj përfundojnë edhe komplet pjesa dhe më thënë e projekti të bashkimit të qytetit, do tjetë një projekt po thujse në gjajshë me këtë pjesën tjetër të bashkimit të qytetit të pjesa e vërruvës, por normalisht do tjetë me risi dhe të tjera se i përket qo bulevardit, qo pjesëve të tjera që do tjenë ende më të mira edhe për qytetarët e Ferizaj, mirë po do tjenë edhe më praktike sa i përket dhe më thënë edhe pjesës komunikacionit. Gjithashtu ju keni pasi kemi vazhduar edhe me asfaltimin e rrugëve kryesore të komunës e Ferizajt, si që është rasti me rrugën Ahmet Kaçiku, pastaj edhe palan anash edhe pjesën periferike të Ferizajt, si që është rasti me shumicën e fshatrave të komunës e Ferizajt. Gjithashtu ju e keni pasi që njëra ndër projektet që ka proklamuar kryetari gjatë fushatës zgjedhore, ka qenë edhe krijimi i parkut të kodra e sherretëve siç njihet në Ferizaj, aty vetëm kanë filluar punimet, ai do të jetë njëri ndër parkët më të mira, jo vetëm në Ferizaj, por edhe më larg, ku dikon shifra kalon mbi 1 milion e ca euro sa i përket investimeve, ku do të jetë përpos pjesës zelbruse që do të mbillen me njëra hektar, me qindra hektarë, dhe më thënë me fem, ku do të bëhet pjesa gjelbrimit, gjithashtu do tjetë edhe një pjesë atraktive të kodra, të pjesa e lartë atje, ku do tjetë për 360 shkallë, dhe më thënë mund të shikohet Ferizaj. Pra, do të vazhdoj me projekte, dhe më thënë lisi për komunën të rodë dhe për qytetarët e Ferizaj, sepse qytetarët e ti qytetit e meritojnë jashtëzakonisht. E dim që komuna ka pasur problem me blokim të mjeteve financiare, a ka ndodhë tashtë një zhblokim nëse mlejohet të quaj dhe ndoshta një bashkëpunim mes qeverisë lokale dhe qeverisë nacionale? Fatkeqësisht ashtu duhet të rikthehemi edhe njëherë qendrës, po mënoj pjesës nivelit qendror. Ju shpesh televizioni juaj keni bërë, domethënë, intervistat të tila me komunën e Ferizajt për neglijenës që ka pasur nivelli qëndror karshi, jo vetën Ferizajt dore në zama, për në tërsi komunat e Republikës Kosovës, mirë për nësot jemi të tirur të flasin vetën për komunën e Ferizajt, andaj ju e dini që shumë ka projekte që i ka dërzuar kretarit qoftë në Parlamentin e Republikës Kosovës, qoftë direkt në Ministrinë e Financave dhe në Qeverin e Republikës Kosovës, fatkeqësisht asnjëra nga to nuk ka gjetur, domethënë, bashkëpunim apo miratim sa i përket këtyre projekteve. Fatkeqësisht nuk e dim, domethënë, pse është bërë ky hendek mes komunës dhe nivelit qendror, ku në të kundërt do duhet të jetë një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë në mes të ty në dy niveleve shtetërore, sepse fundi a fundit komuna Ferizajt dhe gjitha komunat e Republikës Kosovës janë eshaloni parë që komunikojnë direkt me qytetarët e ati lokaliteti. Fatkesisht, ky bashkëpunim ende nuk është duke vazhduar në nivelin e duhur, ju keni pa edhe për projektet e tjera, dhe më thënë nuk është që është lajmruar, dhe më thënë, komuna Ferizajt për fillimin e shumë projekteve. E kemi një letër të Ministrit të Financave, të Ministrit të Kulturës, ku të regon e curin e pjesës projekteve me të cilat ka filluar, përdorën zemra dhe kanë qenë dhe me herët të projekte, ju e dini si renovimin e shkollës e gjimnazi Ismail Qemali të Ferizajt, pasta ju e dini ato polemikat që i patë Ministria Kulturës ka rëshi komunës e Ferizajt, mirë po prapë se prapë fatë mjësesh punimet janë duke vazhduar në atë pjesë dhe po shpesojmë shumë që do të përfundojnë, mirë po tek projekte të tjera ju këni pasi kongjecë që të jashtëzakonshme,
qofte qendra e kulturës apo qendra multifunksionale, nuk është që është ndarë një pjesë e madhe e mjetëve për vazhdimin e atyre punimeve. Pastaj ju e dini që problematikën e kemi edhe tek marrja apo shfuqizimi i vendimit të qeverisë së Republikës Kosovës, i vendimit qeverisës 2019, ku tashmë me vendimin tjetër të qeverisë Kurti është fuqizu ai vendim, dhe në atë pjesë të vendimit është theksuar që të gjitha tokat e AKP-s do t'ju kthehen komunave. Në këtë rast komuna Ferizajt normalisht i kam i pritur jashtëzakonisht atë vendim, sepse për informatën tuaj komuna Ferizajt në të gjitha komunat të tjera ka më së pakti toka publike, dhe normalisht ai vendim ka qenë më së miri se ardhur për ne, sepse aty kemi planifikuar, ju e dini tashmë ja kanë filluar dhe ndërtimi i dy shkollave të komunës së Ferizajt, i shkollës gjimnazi shoqëror Shaban Hashane dhe i shkollës së mjekësisë. Mirë, po fatkesisht tërheqja e këtij vendimi ka pamundsuar vazhdimin e këtyre punimeve. Ne vazhdimisht drejtori i arsimit zoti Llabjani dhe drejtori i pronës ka bërë kërkesë në nivelin qeveritar që spaku për të dy objekte shkollore të na lejohet vazhdimi i punimeve, sa për pjesën tjetër të domethënë të tokave, normalisht duhet mirë atë një vendim tjetër qeveritar. Në fakt, në dim që jo vetëm arsimi dhe kultura janë dy sektore shumë të rëndësishme. Në shëndetësim, Ferizajose ka pas diçka të re, bëhet fjalë për ndërtimin e QKMF-s 2, në fakt renovimin, se jo ndërtimin prej fillimi ashtu, ka që një projekt me ndërkomtar, a mundesh me e spjegu, me e qartësu në fakt, për çfarë projekti më te për bëhet fjalë? Në fillim me theksove mirë, ndërtimin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, dhe më thonë që këmë fë dyshin si që njët... A, do të thëtë do të shkatrohet e tëra, kjo që është... Do të rënohet e tëra, se dorën zamër, ju e keni pa që është një bjegojgja shumë i demoluar, sepse është i ndërtuar që nga kohë e para luftës, dhe normalisht intervenimet në atë pjesë më shumë do të shkaktonin, dhe më thonë, dëme se sa që do të mund të riparohet ajo objekt, dhe bashkëpunim, ju e dini që tashmë edhe në mandatin e dytë të kryetarit të komunës, e kemi vazhduar bashkëpunimin e jashtëzakonshëm që kemi me organizatën shtetërore të Katarit, dhe Katari ka marrë përsipër normalisht me kofinancimin edhe komunës së Ferizajt për ndërtimin komplet të qendrës QKMF2-shit, ku e kemi theksuar edhe në televizionin tuaj përmes intervistave që ajo qendër do të jetë njëra nga qendrat më moderne e mjekësisë familjare, ku do të përfshihen gjithë aparatura nevojshme për mjekësinë familjare, e deri tek domethënë edhe ndërtimi i pjesës edhe më të edhe pjesës prej parkingjeve e deri tek pjesa e mbrendshme e theksohet deri tek aparatura që do të jetë njëra nga më modernat në nivel të Republikës së Kosovës, dhe normalisht lejoni që përmes televizionit tuaj t'i falenderoj jashtëzakonisht shumë për bashkëpunimin e denjë dhe vllazëror që ka pasur kjo organizat karshi komunës e Ferizajt. Ju e dini që nuk është projekti vetëm se përket organizatës katalit që po investon komunën e Ferizajt. Ju keni pa dhe AMF-n apo ambulantën e mjekësisë familjare edhe tek pjesa e fshatrave Softa i Sazdi që po shënat pjesë që është njëra nga AMF-t më të mira në komunën e Ferizajt. Normalisht nuk palan anash edhe pjesën e aspekti social ku kanë ndihmuar shumë familje ferizajase, qoftë në aspektin e bujqësisë me ndërtimin e shumë serrave tek familjet ferizajase e deri tek edhe hapja e pusetave, domethënë me intervenimit në atë pjesë ku nuk ka pasur ujë, qoftë të pishëm, qoftë edhe për nevoja shtëpiake, kanë intervenuar të organizatë, dhe më thënë të këtu familje, e deri të ndihma sociale që janë të shumëta që i pët ferizajazve. Normalisht nuk është organizata e vetme që kemi bashkëpunim se përket theksove mirë organizatave ndërkëmtare, ju e din që kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm edhe me Islamik Relevin, pastaj edhe në aspektin e Bashkimit Evropian, ju e dini që jemi përfitues të shumë fondeve të Bashkimit Evropian, projekti i fundit kemi një përcjellur edhe pas afërmi, domethënë instalimin e paneleve solare dhe ndrimin e gjitha poçeve elektrike në katër shkollat e komunës së Ferizajt, dhe ajo që mund t'ju them tani edhe zyrtarisht ta quaj, është dikon përmi 60%, pavarësisht që ka qenë pjesa dimrore, dikon 60% e faturave të tyne shkollave, dhe më thëmë po vijen me zbritin krasi me vitin 2022, dhe normalisht kjo është e mirë për komunën e Ferizaj, sepse këto mjetë mund të adresojmë në përmisimin edhe më të madhë të kushteve të këtyre objekteve arsimore. Në do të kjetë projekti vetëm se përket pjesës së Bashkimit Evropian, ne kemi aplikuar edhe me projekte të tjera,
e kam theksuar edhe përmes rrjeteve sociale, po edhe përmes televizionit tuaj, që ne jemi pritje tash edhe të kalimit fazës dytë të projekteve të Bashkimit Evropian, çop për KRU për KRM pasërtin, ku do të jetë pajisje me mjete shtesë, domethënë çoft teknike, çoft edhe makineri tjera, edhe për projektin e dytë, domethënë kemi pjesën e kulturës prap, ndërtimin e një teatri apo amfiteatri tek pjesa e parkut Liria dhe jemi në pritje të përgjigjes pozitive, sepse punën e kemi bërë jashtëzakonisht profesionale me ekipën e kryetarit që ka bërë ekskluzivisht për projektet e huaja dhe dorë zotit që këto shumë shpejt vijen lajmi domethënë që kanë kaluar edhe fazën e dytë, mirë po nuk dyshoj që do të kalojnë të dyja projektet dhe normalisht do të jenë një sjarje që mirë për komunën e Ferizaj. E theksuat edhe jo, po do doja dhon të theksoj që vazhdimisht është parë që komuna ka bashkëpunim me organizatat të huja, po në përgjithësi edhe me shtetet që janë përreth Kosovës, po edhe më largë. Së fund me njërisi, kështu ka qenë që komuna është bërë binjake me komunën e Ajovas të Shëbas, ndoshta na tregon pak më tepër si ka rrjedh kjo bashkëpunim në fakt dhe kjo ide për një bashkëpunim të tillë pikërisht me një shtet të SBA-s. Jo dhe që komuna Ferizajt e ka një fat ta quaj që e ka dhe mosillin dhe më pjesë territorit të komunës e Ferizajt. Mirë po kjo nuk është arsye pse kryetari i Ajovës ka zgjetur domethënë Ferizajn si pik, dhe më thënë, e theksut edhe jo, mitësorë ta quri mes dyre këty dy komunave. Vizita kryetorit të komunës a jo, vësë normalisht u pritja zakonisht mirë, jo vetëm për komunën e Ferizajt, mirë po ke lajmë edhe jashta teritorit të Ferizajt. Aja shka ishte risi, ishte bashkëpunimi në tri fushat që do të ketë komuna Jovës, Karshi, komunës e Ferizajt, prej fushës arsimit, kulturës, e dhere tek edhe shëndetsis palanonash. Kryetari vazhdueshëm në të pavarësisht që kishte një agjendë bukur të ngjeshur kryetari Jovës në komunën e Ferizajt, ju e dini që ka qëndruar gjatë të javës në komunën e Ferizajt, u ndoja zakonisht i kënaqur dhe matnetës me bukuritë sidomos natyrore që ka komuna e Ferizajt, prej bifurkacionit pastaj edhe pjesës që tashmë pëmburremi të gjithë pjesës turistike që kemi Jezercit, normalisht edhe pjesën tjetër të qytetit që e përgëzoj vazhdueshëm kryetarin në komunës e Ferizajt, zotin Aliu, që duke bërë një punë jashtëzakonisht të mirë sa i përket të pjesës urbane të Ferizajt. Këto bashkëpunime do të vazhdojnë edhe në të ardhmen të kryetarit Ferizajt, jo vetëm me kryetarin e Ajovës, mirë po do të vazhdojnë edhe me kryetarët të tjerë të komunave respektive anë e mban botës. Ju e dini që tashmë Ferizajt është bërë e pikë referuese për gjithë ambasadot që janë të akredituara në Republikën e Kosovës. Ju keni pa edhe vizitën e ambasadorit të Bashkimit Evropian, pastaj deri tek ambasadori i Turqisë, ambasadori i Japonisë dhe një mori ambasadorësh të tjerë që po pritet vinë dhe ta vizitojnë Ferizajt dhe normalisht vizitat e ambasadorëve pritet jashtëzakonisht mirë sepse gjithmonë ato lindin mundësitë të bashkëpunimit të Ferizajt dhe pse jo thithjen e fondeve sepse gjitha ambasadat kanë një pjesë të ndarë të mjetëve financiare për komunat të cilat kanë ide të qarta dhe projekte të qarta dhe normalisht ata pastaj nuk hezitojnë dhe financojnë të projekte. Zotër Marjevë, si nduat ju falenderoj shumë për prezencën, po edhe që na informuat neve dhe publikun për aktivitetet e fundit që po i bën komuna Ferizajt. Falenderoj shumë edhe juve si Resa dhe falenderoj për mundësinë që vazhdueshëm e kemi në televizionin Fesina. Jo vetëm mirat e projekteve, mirë po normalisht po i ndjekni edhe të metat që i kushtimisht edhe të kësaj qeverisje. Normalisht të metat dhe ato që i vinin pa këto të meta janë edhe një sinjali mirë për komunën tonë, sepse nuk jemi perfekt, andaj kritikat mitësore normalisht në ahyn në punë dhe në punë fundit e kem edhe ju së televizion, edhe ne si qeverisje lokale, piketim e kem qytetarin e Ferizaj. Faleminderit shumë edhe njëherë. Shkues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen, ju falenderoj dhe ju lota kem të ajtë në ardhshme natën e mirë.